Na pak, agora, pak, shumë i bravo. Ledri, të lutem fokusohu tek loja, sepse nëse ti nuk e pun kosht tani, kjo pyetje shumë e rëndë për ty. Opa! Cili është personi që të ka habitur kur të ka shkruar në mesazhe, në Instagram, nuk e di Facebook, në DM? Një mesazh që ty të ka habitur. Një mesazh që të ka habitur ty. Duna me jap kurse, jo që shpëthosh se thëm, po po lere, ti se nuk e ndoj mesaj do t'i ha dhëmbët për shumull, apo jo? Në gjithë që ty të mëmë për shtypjo, s'ka arë një foto, di shka për shumë në djemë. Jo, po përbërë një. Nga një si nuk një fansa. Ha? Hajdi shumë lajë. Hajdi, bëhë, bëhë. Bë. Mo, e, pa bënë edhe njerë, a bënë edhe njerë. Aaaaaa! Cili është mesaj? Se ka që Më të një mesaj të qudicim që t'ka arë në djemë. Pa në e foto, bu, që t'ka arë në e foto. Ha. Okej, okay, so, s'përdi që amë thonë, pa amë... Për shumull, vetullat e tua i mendoj ku? Jo, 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 jo. Ha? A për ishte e tepër. Kesh Amir. Varë si e në për shtypje, që t'ka për ty për shtypje. Bro, atë kalëzaj drejtë kështët, më kalion për shtypje, se... Tash, të marë parasysh që është yllë bëtnor, se kom pri që të shkru në dhe të përgëzën për një natë që e ki djekë në festivalin Sunny Hill. Kush? Së më ka shkru vesh mu, po you guys kush është, rock lere, tonight. Lere, kush? Për mu edhe për Lumin, në ka shkru Dua Lipa. Kështë që, nice. Po me nëjë, se kom prit. Se kom prit. Se ka prit nga Dua Lipa kë. Hajde. Hajde, mirë, hajde, po e të shuan. Se prit nga Dua Lipa ti? Më betë qefi. Isholla se jepë të kalë se pyqin.